Një 32 vjeçar nga qyteti i Fierit, i cili prej 3 ditësh rezultonte i zhdukur, është gjetur i dhënuar barbarisht dhe në gjendje kome në brendësitë e territorit grek nga policia kufitare helene pranë kufirit me vendin ton. Lidhur me këtë ngjarje, pala greke ka njoftuar palën shqiptare, e cila ka marrë në dorëzim të riun Fierak. Erjon Çaushaj është dërguar në gjendje të rënë në spitalin e Gjirokastrës, pastaj në atë të Fierit, teksa për këtë ngjarje janë njoftuar edhe familjarët e tij. Pamjet e fokusuar nga kamera e A1 Report në spitalin e Fierit japin një tablo të qartë të gjendjes së 32 vjeçarit, i cili më pas u dërguar drejt spitalit të traumës në Tiranë për shkak të gjendjes së tij të rënduar. Ai para kamerave për shkak edhe të gjendjes së tij shëndetësore nuk jep detaje për ngjarjen, teksa shton se nuk mban mend çfarë i ka ndodhur. Kur të qelluar, ku në zhvendish? Nuk kam qelluar fare, më duket se kam rënë, nuk mbaj. Ku është ashtu nuk bjerë ashtu? Ndërkohë bashkëshortja e tij dhe babai 32 vjeçarit dyshojnë se Erjoni është grabitur me dhunë, pasi ai kishte me vete një shumë parash prej 4.000 eurosh, ndërsa i bëjnë apel drejtësisë të zbardh këtë ngjarje. Tekura Kallamaçi. Më gjendë atje dhe mi këshin marë pasaportën, dokumentat komplet, libresën e bankës, kartën e identitetit, telefonin. Edhe të shqyrë këtë bluzen dhe këmët. Nuk e di, e këshin gjetur poshtë turës. Erjon Çaushaj prej 10 vitesh ishte emigrant në Greqi, së bashku me gruan dhe djalin e tij.